Përshëndetje, unë jam Shpëtim Dulej, themeluesi dhe drejtuesi I Albagame. Rruga drejt suksesit duket që është gjithmonë në ndërtim e sipër. Rreth 10 vite më parë, si një apasionuar pas filmave dhe videolojrave, duke punuar në një biznes të ngjashëm, mora vendimin në një dyqan të vetëm me 3 punonjës të hap kompaninë Albagame. Nevojat e tregut për produktet cilësore, videolojra, konsol dhe lojrat nga brendet më të mira ishte shumë e madhe. Emri erdhi si një produkt 100% shqiptar për të identifikuar në të ardhmen. Krijuam bashkimin e Albania dhe Gemi dhe doli Albagame. Suksesi më I madh puna në skuadër, sepse të gjithë bashkë bëjmë atë çfarë ofrojmë ne, një brand, Albagame. Dashmëria, besimi, puna në grup, cilësia dhe garancia e produkteve janë vlerat që dallojnë kompaninë tonë. Tashmë kemi 4 dyqane në Tiranë. Përdarja dhe distribucioni bëhen nëpërmjet një magazine qendrore, por një pikë kthimi shumë e rëndësishme e suksesit është hapja faqes web e-commerce në vitin 2015. Kohët e fundit po punojmë për një perspektivë të re, në të cilën jemi të angazhuar të gjithë, departamenti IT, për të gjithë gamën e produkteve teknologjinë inovative. Përshëndetje, emri im është Fatjon Xhafa dhe punoj te Albagame si menaxher I përgjithshëm. Gjatë këtyre viteve jemi përpjekur që të zgjerojmë gamën e produkteve duke ofruar çmimet më konkurruese me cilësinë më të lartë. Përshëndetje, jam Andela Qado dhe jam shefi I financës në Albagame. Kemi kapacitete financiare dhe teknike të cilat sigurojnë qëndrueshmërinë të biznesit. Emri im është Bledi Rusi dhe në Albagame unë punoj si creative director. Pasi shpëtimin prezantoi konceptin e brandit të parë shqiptar për videolojrat, menjëherë më vinin në mend portretet e shokve apo shoqeve të mi gamers. Portretet e tyre unë fillova t'i thjeshtoj në ikona dhe në vend të syve I vendosa butonat e levara. Në këtë mënyrë, ata evidentoheshin audiencë si gamer. Ikona që na u duk më urbane, më sociale, u bashkangjit bashkë me emrin Albagame. Fonti dhe ikona krijuan dhe qëndruan në harmoni me njëra tjetrën. Dhe sot pas 10 vitesh, Albagame është një nga brandet më të dashur në treg. Unë quhem Kesi Hyka dhe jam pjesë e skuadrës marketing në Albagame. Gjatë këtyre viteve kemi ndërvepruar me mbi 160.000 klient online. Klientët gjenë shumë shpejt atë që duan dhe kursejnë kohë. Cilësia e imazheve, përshkrimi detajuar I produkteve, si dhe live chatting nga stafi ynë, janë aty për të ndihmuar klientët gjatë navigimit. Lehtësisht, faqja mund të përdoret edhe në mobile. Stoku real I brendeve më të mira, garancia, kthimi dhe metodat e pagesave janë pika të forta të shitjes nga Albagame. Të gjitha këto kanë kontribuar sadopak për rritjen e besimit të klientëve në blerjen online në Shqipëri. Suksesi nuk ka një sekret, por është rezultat gjithmonë I punës fort, por edhe mësimit nga gabimet. Ndërtoni gjërat të thjeshta, ndërtoni besimin të klientëve.